pek qoshja e akullores. Sofiela dhe Gleni po humbëlsohen duke mësuar shqip nga njëri tjetri. Un nuk kam pas shumë experience me njerëz shqiptar, me gjuhën. Edhe kjo e njëjta si te un. Për zotin. Po. Okej. Okay. Tani se jam arritur. Të tërheq, po. Du me mësu. Tamam. Du me lanë krecësisht. Po, po, po. Pa tjetër. Edhe kjo është një mundësi shumë, shumë i bukur për mu. Që të lidhesh qik edhe me njerëzit, me gjuhën, me kulturën, dhe më të në të. Edhe me një vilë shumë i bukur, me vajzat shumë i bukur, edhe... That's why I'm here. Shumë bukur. Qëfar ke një hobi ose një gjërë për që me bërë jashtë punë, jashtë gjërë serios? Tani hobi ime ka qenë dhe puna ime, gjdo... You're a dancer, innit? I've been a dancer. I know it. Wait. Do më thënë, kam kërtyr gjyë vogël balet, modern, jazz, hip-hop, gjitha. Okay. Kam pas një aksident makine, do më thënë, kurizi është qik i shtrëmt. Edhe kjo ka ndaluar... Edhe më ka ndaluar baletin. Tani, unë kam thënë gjithmonë gjyë vogël, unë do bëj lek në jetë me kërcim. Okay. So, I get where I get, in this part, po. Edhe... jo, kam tani gati 7 vjetë që nuk kërcej më, duket nga që s'jam më dhe aq fit. Po kam qenë shumë më fit për para. Nuk kam mundësi, pse e shumë fit. Kam mundësi, do e shofësh, pëtë më qosh aty në qikë dhe bëhem prap fit. Okay. Pastaj kemi hapur me ishte dashurin një strip klub bashk. Ok, po? Shumë interesant. Po, tani... edhe ke kërcej ti? Po, unë kam kërcyr... Gati, më shumë se 10 vjetë. Not in the strip club? Po jo në lokalin tim, ato e hapa Masi Mbarova, para 6-7 vjetë vjet që Mbarova. Shumë, shumë interesant. Sofiela është një vajzë shumë i mirë, më pëlqenë shumë si njëri, po kemi moshën shumë ndryshe. Po, kam qenë e martuar, jemi ndarë shumë shpejt, do më thënë, kemi jetuar larmë njëri tjetrit, ndoshta kemi shijuar njëri tjetrin ca muaj, këpëton? Mm. Edhe kështu ka hecur dhe s'ka dal nëjë gjë important. No kids? No kids. Pa kalamaj? Jo, pa kalamaj. Pa fmi jam akoma pa fmi. Pëndërmën dhe kam tjenë sa që... Sa fmi du? Du kisha qef 3 fmi. 3? Po. Edhe unë. Po. Se unë kam qenë me vlajnë, kam humbur vlajnë, së është në njetë. Pra ndaj gjithmonë kam fiksuar që ngellë vetëm njërë ju edhe... Sergej ishte ma i pëlqyr, po tani kjo është vesh filimi. Ma të herëse për mua është Artemis. Vëmëndjen ma mori i pari Stivi. Dhe më thënë nga pamja njëherë Sergej, po Stivi ishte interesant, dhe më thënë nga që ishe qikë mosha ma i male. Gleni në pamjen e parë mu dukë, si them, shumë interesant, do më thënë, binte në sy nga që i ka dhe flokët e gjata, ka qik tipin e vetë, do më thënë.